Me qenë se po afrohet viti i ri, në vazhdim do të shohim diçka për fishek zjarret, pasi që edhe ato tani kanë filluar të përdoren me të madhe. Fishek zjarret janë mjetet të vogla shpërthyese të cilat përdoren për efekte vizuele dhe efekte akustike. Brenda fishek zjarreve është një kimi e tërë, duke filluar nga baruti dhe mjetet të tjera kimike. Pra, baruti ka një përbërje 15% karbon, 75% nitrat kaliumit, 10% sulfur dhe përdoret natyrisht një gamë e madhe apo një spektër i madh i substancave kimike, gjithashtu edhe dekstrin apo një sheqer si polimer për të lidhë të gjitha këto materiale. Pra, kjo është kimia e fishek zjarreve, kryesisht përbëhet prej komponimeve të litiumit, natriumit, kaliumit, magnezit, kalciumit, strontiumit, bariumit, titanit, hekurit, bakrit, zinkut, aluminit, karbonit, antimonit, oksigenit, klorit e të tjera. Si vjet në Kosovë, pra janë futur rreth 120.000 kg mjete piroteknike, pra 3 herë më shumë se sa viti i kaluar dhe janë shpenzuar me qindra mijë euro. Natyrisht gjithmonë bëhen thirrje për të përdorur në mënyrë të kontrolluar këto mjete shpërthyese për të shmangur lëndimet eventuale të cilat mund të jenë edhe mjaft serioze. Mirë po, përkundër saj, sipas statistikave, zakonisht njerëzit gjatë përdorimit të tyre lëndohen në sy, në kokë, fytyrë, vesh, krah, dorë, gishtrinë, trup dhe këmbë. Gjithashtu, lëndimet pra nuk njohin mosh, nuk njohin gjini dhe nuk njohin profesion, dhe këtu është paraqitur një grafik me mosha të ndryshme sipas përqindjeve pra të lënduarve. Gjatë përdorimit të këtyre mjeteve piroteknike, të gjitha gjatë shpërthimeve përfundojnë pra në ajër, në ujë dhe në tokë, dhe gjithmonë do të kemi një ndotje disa ditore të prezencës së plumbit në ajër, tym toksik, pluhur toksik i emët, ndotës të ujit, dioksinat, rrjedhje të metaleve të rënda, gazra të serrës, komponime kancerogjene. Gjithashtu do të kemi edhe ndotje nga zhurma si rezultati detonimit të tyre, dëmtim të zogjve dhe kafshve të egra, dëmtime të kafshve shtëpiake, të smundjeve kronike, obstruktive, aksidente, djegje, si dhe fatkeqësisht ndonjëherë mund të përfundojnë edhe me fatalitet. Ja, pra kjo është një fotografi e cila mbetet gjatë përdorimit të këtyre mjeteve piroteknike. Festoni dhe gëzohuni, por mbani në mend, siguria në rend të parë, gëzuar vitin e ri 2023.